Sagrada Familia bëhet kisha më e lartë në botë. Sagrada Familia e Spanjës bëhet kisha më e lartë në botë. Kjo pasi punëtorët vendosën pjesën e parë të kryqit në maj të kullës qendrore kushtuar Jezu Krishtit. Pjesa e sapo vendosur shënoi fillimin e fazës përfundimtare të ndërtimit të kullës, e cila do të arrijë 172.5 metra. Rekordi mbahej nga Katedralja e Ulmit në Gjermani me një lartësi prej 161.5 metrash, e projektuar nga arkitekti i njohur Antoni Gaudi. Në vendin e adhurimit, kryqi është i veshur me qeramik dhe xham të bardhë, materiale të përzgjedhura për shkëlqimin dhe rezistencën e këtyre ndaj motit. Kryqi i kuq do të jetë 17 metra i lartë dhe 13.5 metra i gjerë, afërsisht sa madhësia e një ndërtese peskaçe. Gaudi punoi në bazilikë që nga viti 1883 deri në vdekjen e tij në vitin 1926. Vitin tjetër, për të shënuar një shekull nga vdekja e tij, udhëheqësit e projektit shpresojnë të kenë përfunduar pjesën e jashtme të kullës kryesore kushtuar Jezu Krishtit, duke bërë atë ndërtesën më të lartë të Barcelonës. Pasi të përfundojë, Sagrada Familia do të ketë 18 kulla. Papa Leoni XIV është ftuar të drejtojë një meshë përkujtimore dhe ceremoninë e hapjes së kullës në qershorin e ardhshëm.